Ndonë se vitet kanë kaluar, kitara vazhdon të mbetet pjesë e pandashme jetës së Lorik Pyllës. Dikur ai e kishte vetëm pasion, ndërsa sot pasioni është shndruar në profesion. Klasikja dhe modernja u bashkuan përmes gjuhës së kitarës në programin të cilin Lorik Pylla e kishte përgatitur ta shfaqë para familjarëve, miqve, profesorëve e mbi të gjitha para adhuruesve të muzikës. Koncerti ka përmbajtur vepra të ndryshme, kompozitorëve të ndryshëm. Diçka që deri sot nuk kam pasur në program, domethënë ka qenë diçka komplet e re që kam mësuar gjatë këtij viti të studimeve në Gjermani. Edhe më vjen shumë mirë se pata rastin mi prezantuan Gjakov më në fund. Në të ardhmen normalë më të sa shumë koncerte që është e mundshme, edhe mundësisht me fitu gara në Evropë, edhe me vazhdu mi përqu, domethënë emrin e Kosovës edhe Gjakovës në arenën ndërkombëtare. Ish profesori i ti, Gjulian Bytyqi, tha se Loriku ka ecë shumë para dhe për këtë meritor është vet ai, por edhe profesorët aktual. Edhe unë si ish profesori ti, normal e pas një progres kogja të mirë të Loriku, do me thonë normal edhe profesori ti që është momental dhe Tillman Hoxha është profesor kogja i mirë, kështu që besoj që shumë shpejt kam i arrit disa nivellet shumë atë larta, do me thonë, sa i përket gitarës klasike. Unë në një shkrim vitin e kaluar, botuar në Gazetën Nacional, e kom krasuar me një personaj të James Joyce-it, po mdoj portreti artistit në rini. Programi u përcol gjatë gjithë kohës me duar trukitje, ndërsa vetë kitaristi Lorik Pylla u premtoj të pranishmëve se rrugtimin e nisur me shumë pasione këmgullje do të vazhdoj me të njëjtin ritëm derisa të arri kulminacionin e karierës. Koncerti i radhës të kitaristit Lorik Pylla do të mbahet javën e ardhshme në Milano të Italisë.